Për më shumë se 2 orë 30 minuta, Samir Tahiri dëshmoi në prokurorinë e krimeve të rënda në lidhje me dosjen Abilaj. Ish-ministri u treguaj për pikë me orarin duke hyrë në organin e akuzës në orën 14. Të pranishëm në seancën e pyetjeve kanë qenë dhe dy avokatët mbrojtës të tij, Maksim Haxhia dhe Artan Ajdari. Tahiri u mor në pyetje nga dy prokurorët, Vladimir Mara dhe Dritan Prenqi, të cilët po ndjekin këtë çështje. Mësohet se ish-ministri ka dhënë sqarimin në lidhje me disa episode në dosjen e timore të prokurorisë së Katanias, ku Mojsi dhe Floriana Bilaj përmendin emrin e tij. Gjithashtu Tahiri ka sqaruar pozicionin e tij në shitjen e makinës Audi me targ AA003GB, vendodhja e së cilës nuk dihet ende. Për akuzat e trafikut të drogës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsion, Tahiri ka mbajtur qëndrimohues, duke sqaruar se nuk i njeh vëllezërit Abilaj dhe nuk ka pasur dieni për aktivitetin kriminal që ata kryenin. Në përfundim të marrjes në pyetje, ish-ministri nuk dha detaje mbi dëshminë që dha në prokurori, por kërkoi që të jepet fund debatit politik mbi këtë çështje. Nuk kam ndërmend ta bëj betejën time për drejtësi para jush, apo ta kthej akoma më keq, ta kthej në një histori debati politik. Unë them që debati politik lidhur me këtë histori duhet mbyllet. Unë betejën time kam para drejtësisë. Unë do përpiqem me gjithçka jam dhe me gjithçka kam për të shkuar deri në fund drejtës time. Pyetja e ish-ministrit vjen pasi prokuroria kontrolloi banesën e tij në përpjekje për të gjetur prova që implikojnë atë në dosjen Abilaj, por nga ky kontroll oficerët nuk arritën të gjejnë asnjë të dhënë që lidh Tahirin me aktivitetin kriminal të vëllezërve Abilaj.